është e vështirë për shumicën e njerëzve të kalojnë disa orë larg celularit të tyre. Por duket sikur mos zgjatja e baterisë e bën akoma më të vështirë mbajtjen e tij për një kohë të gjatë. Por ka disa mënyra për të bërë atë të zgjash më shumë. Koha më e keqe për të karikuar celularin tuaj është brenda natës, pasi ne nuk i shohim kur bëhet 100%. Kjo në thelb do të thotë që bateria vazhdimisht është duke u ngarkuar për ta mbajtur atë në 100% dhe mund të shkaktojë një tension të lartë që ndikon në prishjen e baterisë. Pasi të keni ngarkuar telefonin tuaj, duhet ta heqni atë nga karikusi më njëherë. Jepni telefonit tuaj një karikim her pas here. Ngarkimi i telefonit gjatë gjithë ditës është më i vërtet i mirë për baterinë tuaj dhe është më mirë se sa një seancë e madhe nga 0 deri në 100%. Me siguri nuk e keni lexuar kur letrat me informacion që kanë ardhur për telefonin tuaj. Ato thon diçka tepër të rëndësishme, në qoftë se celulari juaj nxehet, ai nuk duhet ftohur me duar, sepse në këtë mënyrë bllokohet. Duhet thjesht të lihet të qetësohet vetë.